Ndërmarrja e sjelljes kanalizime në Durrës njofton abonentët se nga dita e sotme do të ketë kufizime në furnizimin me ujë për shkak të disa defekteve që kanë ndodhur nga shirat e ditëve të fundit. Aktualisht stacioni I pompimit në Fushkruj që furnizon Shijakun është stakuar, po ashtu dhe stacioni I ri I pompave në Milot që furnizon me ujë qytetin e Durrësit. Për shkak të rrëshqitjes së dherave pranë depos së shilorës në Shijak është çar tubacioni dhe për këtë arsye zona e Shijakut dhe Maminasit nuk po furnizohen me ujë. Rrëshqitjet e dherave kanë dëmtuar edhe tubacionin e ri në kodrën e Ishmit. Në këtë kusht është ndërprer puna edhe në stacionin e pompave në Milot, nga I cili furnizohet me ujë të pijshëm qyteti I Durrësit dhe një pjesë e fshatrave. UKD ka dërguar që në momentin e parë dy brigada që po merren me riparimin e defekteve, ndërsa kërkon mirëkuptimin e qytetarëve për situatën e krijuar.